Keç interpretim nga mediat e ka quajtur deklaratën e ti, Ministri Infrastrukturës Pali Leka, i për të cilin u raportua, të këtë thënë se po të kishte kompetenca, do të dëbonte diplomatin e Zviceran. Pas reagimeve të shumta dhe kërkesave për shkarkimin e ti, a i ka takuar ambasadorin Zviceran, të cilit i ka thënë se gjithçka ishte një keç interpretim. Asnjëra nuk kam kërkuar largimin e ambasadorit të Zvicrës nga Kosova, e aq më tepër të kundërshtoj një shtet mik të Kosovës. Kështu i është arsyetuar Ministri Lekaj, ambasadorit të Zvicrës në Kosovë gjatë një takimit që kam pasur pasdite. Por gjatë paraditës, ambasadorët e akredituar në Kosovë, opozita dhe analistët kanë kritikuar deklaratat e mëhershme të Ministrit Lekaj, madje disa prej tyre kanë kërkuar edhe shkarkimin e tij. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdulla Hoti ka thënë se është i paprecedent rasti që një ministër i qeverisë së Kosovës kërkon largimin e një ambasadori. Vetëm shkarkimi i këtij ministri mund të jetë i mjaftueshëm si kërkim falje ndaj një vendi mik si Zvicra, ka shkruar Hoti në Facebook. Ndërsa ambasadori Britanisë në Kosovë Rory O'Connell ka thënë se ambasadori Zviceran e tha atë që ne të gjithë mendojmë. Është koha që populli i cili e do Kosovën të veproj kundër krimit dhe korupcionit. Është një sfide vështirë dhe jo vetëm për Kosovën, por ata që veprojnë do ta kenë për krahjen ton, ka shkruar O'Connell në Facebook. Edhe ambasadori Gjerman në Kosovë përmes një postimi në Twitter, tha se ambasadori Zviceran e tha atë që shumica e njerëzve e mendojnë. Ambasadori Zviceran në përurimin e një ujësjellësi në Skënderaj kishte thënë se nuk është normale që qeveria e Zvicrës të financojë ujësjellësin, ndërsa nga buxheti i shtetit të Kosovës paguhen veteran të rrejshëm. Nëse paratë ruhen e nuk financohen në veteran të rrejshëm, Kosova do të mund të ndërtonte më shumë se një ujësjellës, kishte thënë ai. Ambasadorët e huaj të akredituar në Kosovë kohëve të fundit kanë shpërsuar kritikat ndaj përfaqësuesve të institucioneve të Kosovës për nepotizëm dhe korrupsion. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.